Unë dua të jenë, o Zot dashur, si deltina e poqarit, me rejetën time dhe ripër unë dua të jem, një zojre, unë dua të jem, o zot dashur, si deltina, një poqarit, me rejetën time, e ri për të rije, unë dua të jem, një vazojre. Të dashur vëlezër e motra, pacja dhe gëzimi i jetë, Shofshin me të gjithju po vihemi me njëherë në pranin e hyjt, me gëzim në zemër, për të lukë të avdhet e mëngjesit, e për të përjetuar meditimin e shenjë mbi fjallën e Zotit. O Zot, hapi buzët e mija, dhe goja ime do të kumtoj lavdet e tua. Lavdijatit e birit e shpirtit shenjt Si ka shenjt në filim Ashtu tashë për gjithmon e jetës Amen Zoti me të vërtetën gjallë, Aleluja E janit të këndojmë Zotit Ti brohorasim hyjt shëllbuesit ton Ti dalim para me falenderje Ti këndojmë këngë hareje Zoti me të vërtetën gjallë, Aleluja! Sepse hy i madhërishëm është Zoti, mbreti madhërueshëm bitë gjithë Zotat, sepse në dorën e ti janë thellësit e tokës, të ti janë edhe majat e maleve. I ti është deti, a i e kryoj, duart e tija e formuan tokën. Zoti me të vërtetën gjallë, Aleluja! e janë i të adhurojmë, të bijem për mbys para ti, të bijem në gjojnë para Zotit që na kryoj, sepse ajo është hyjën, ne jemi populli kulosës së ti, grigja që a i ruan. Zotit me të vërtetë në gjallë, Aleluja! O, si kur të ndjenit sot zërin e ti, mos e bëni zemrën tua i gurë, por si në meribë, Por si në ditë të masës në shkretë shkretetir, kore të rituaj me vunë në sprovë, me provuan me gjithëse i kishin parë veprat e mija. Zoti me të vërtetën gjallë, aleluja! 20 vjetë më mërzitja jo brezni e thashë, popullë zemër luhatë shë më shtëky, që si nje hudhët e mija pra ndaj jo përbetova në hidhërimin tim, as kur zdo të hynë në prejhjen time. Zoti me të vërteto në gjallë, aleluja. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjë, si ka qenë në fillim, ashtë të tashe për gjithmonë e jetës, amen. Zoti me të vërteto në gjallë, aleluja. kori i Jeruzalemit të ri, himni në ëmbël të këndoj, e me gëzime të urta, festën e pashkës të kremtoj. Ku krishti luani pa thyëshëm, kundër të mposhturit dragua, kur lëshon zë të fuqishëm, shpirtrat nga vdekja ka shpëtuar. Prejnë që kishë ngrëni prapi, e kthen përsëri tartari, liruar nga robëria, turmat prapa Krishtit vën. Ai nga dhënien shkëlqyeshëm dhe i denjë në tër hapësirën. Ellin e tokën i shndërron në një shtet të vetëm. Me këngë ti lutem i ati, si ushtar që i këndojnë mbretit, që a të na vendosë në palat të vetë të rëdri. Të jetë gjithë herë për mendjet, o krisht gëzimi i pashkës, e ne me hirë të rilindur në mblidhë në fitoret e tua. Jezus ty të qofë lavdia, që shëndrit me mundje të vdekjes, bashk me atin e me shpirtin, në gjithë shekojt, burim jete, Amen. për dashuri të emrit të ndo zot, ti ma edhe i për sëri jetën, aliluja. O zot, dëgjoj e lutjen time, vëri vesh si pas besnikëri sa lutje sime, më dëgjo në sajtë të drejtësi sa Mos hyrë në gjyqë me shërbetorin të ndë, se as një i gjallë nuk mund të dali drejtë për parateje shpirtin tim për dhe Shpirti im porën konë në mua, të mpi kam zemrën në kraharor. Më kujtohen ditët e shkuara, më kujtohen të gjitha veprat e tua. I peshoj veprat që ti i kreve, ingre drejteje duart e mia. Shpirti im si toka pa uj, ka etje për ty Mo përgjegj pa voneso, Zot, se mbeta pa frym Mos e fshefy fytyrën rëndë tënde prej meje Të mos bëhem si ata që zbresin në var bëj dë gjoj më shirën tënde në mëngjes Sepse shpresën e kam vënë në ty ma mëso u se cilës duhet të eci, sepse të këti e kam lartësuar shpirtin, më shpëto prej armiqve të mi, o Zot, jam ndore të ande. Më mëso të krye i vullnesën të ande, sepse ti e hyjim, shpirti e ti mirë, le të më përi në vend të drejt, më për të ri në jetë o Zot, pa emrin të ndë, pa shë drejtësin të nëzire shpirtin tim nga shtrëngimi, lavdijatit, e birit, e shpirtit shenjë, si ka qenë në filim, ashtë të tashe për gjithmonë e jetës. Amen. Për dashurit e emrit të o zot, ti ma edhe i përsëri jetën. Aleluja. Unë do t'jo shohë prapë, thot Zoti, dhe zemra juaj do të gëzohet. Aleluja. Gëzohuni me Jeruzalemin, galdoni për të ju që e doni, galdoni me të gjithë ju që qatë mbi të. Që të thith një qumësht e të ngiheni, prej parzmave të ngushëllimit të ti, që të dërgoni e të kënaqeni, në parzmat e lavdisë së se ti. Sepse Zoti kështu po thot, ja, unë po bëj të arri në të, pa ja por si lumë, por si përrua vërshues pasuria e popujve. Qumë është do të pini, në ngryk do të mbarteni, për mbi gjojnë do t'ju përkëdhelin, por si nëna që ngushëllon të birin, ashtu unë do t'ju ngushëlloj, Në Jeruzalem, në gushëllim do të gjeni. Do të shihni e zemra juaj do të gëzoj, si bari njëm do t'ju përtërihen eshtra. Lavdijatit, e birit, e shpirtit shenj, si ka qenë në filim, ashtë t'ashe për gjithmon e jetës, amen. Unë do t'ju shoh prapë, thotë zoti, dhe zemra juaj do të gëzohet, Aleluja! Zoti e ndërton qëtetin e ti dhe i shëron ata që e kanë zemrën e coptuar. Aleluja! Lavderojeni Zotin sepse është mir, i mirë, është bukur t'i këndosh hyton, është këna qësi t'a lavdërosh si ka hyet. Zotë i rindërton Jeruzalemin I bashkon Izraelitët e mërguar A i shëron zemrat e copëtuara I lidh plagët e tyre a e numrin e hyjeve, dhe thëret se cilin me e mërë. I madhështë zoti yni gjithë pushte e qëmë, e pak u është dhja e ti. Zoti lartëson të përvujtët, kurse për dhe i shtron keq bërësit. Këndoja një zotit këngën e falën dhe Bini harpës për ndërë të hyton, a i mere mbulon qëllin, dhe ja përgatit dhe uqiun. Bën të rritet maleve bari, Edhe bim për të miren e njeriut, A ju je përshqim bagëtive, Deri edhe zoqve të korbave kur ja kërkojnë, Si e përëndësi fuqisë kalitë, si mer para sy shkërcimi Zoti ti pëlqej në ata që e druajn, ata që shpresojnë në mirësin e ti. Lafdi ati të birit e shpirtit shenë si ka qenë në filim, ashtu t'ashe për gjithmon e jetës, amen. Zoti ndërton qytetin e ti dhe i shëron ata që kanë zemrën e copëtuar, Aleluja. Ledzimi i shkurëtër Davidi, pasi në jetën e vetë, u shërbeu planeve të hyjtë, vdicë dhe qeva rosër pra të vetë, dhe trupi i ti u kalbë, kurse Jezusi, të cilin hyjën gjalli, nuk u kalbë. Letadini pra o vëlezër se në për këtë ju kumtohet falja e mëkateve. Dëshiroj vetëm një mendim të shkurtër. Davidi thot që lexim për veprat e apostujve, pasi në jetën e vet u shërbeu planeve të hyj. Vdiç dhe çe varrosur pranë tërëve të vet, dhe trupi i ti u kalb. Trupi i Davidit është kalbur, edhe trupi i profetërve, edhe trupi i shenjtërve. Por trupi i Jezusit nuk u kalb. Letadini pra, o vëlezër, se në për këtë ju kumtohet falja e mëkateve në për Jezusin në shpallet falja e mëkateve. Kë është lajmi i mirë, lajmi më i madh që mund të jetë dëgjuar ndonjëherë në historinë e njerëzimit. Se Zoti na fal mëkatet. Në lidhje me këtë, dëshirë tjo, të tregoj një episod simpatik gjatë një regjimi komunist në një shtet një general më duket në Kin a në Kore ka ka bërë një një shfarosje të madhe të popullit ka ka organizuar vrasjen e mira mira të rinjve. Dhe shkon në një dyqan ndej nga Korea, Kina kanë lloj-lloj dyqanesh të këtij stili. Dhe thot e, ishte një dyqan që pastronte njollat, lante njollat çdo lloj njolle që mund të binte në rroba ose edhe në gjërat e tjera, në në pajisje. Për çfarë do lloj njolle ishte ai dyçan? Kishte lënd, kimi, pronte njollat. Shkon kë gjenerali aty të kë dyqani, edhe i thot të zotit të dyqanit, kam nevoj për një ilaqë që më lan njollat e zemrës, të ndërgjegjes. Kontrolona i shqitës i aty, sepse ka frikë, thot, ka ardhë këtë generali që ka shumë autoritet, duhet t'ja japë zgjidhjen, me ndonë se mund të t'ket një zgjidhje. E në një farë pike, dorëzot i thot, gjdo njollë, kam mundësi të pastroj, kam i laqë për të pastruar, por i laqin për të pastruar zemrën, nuk e kam. Ky i laq, vlezër e motra, për të pastruar zemrën, është në krishtin. Gjako i krishtit është i laqi që shërën zemrat tona nga mëkati. Krishti unë gjallë prej të vdekurve, Aleluja, Aleluja. Krishti unë gjallë prej të vdekurve, Aleluja, Aleluja. A i shpalli falje në mëkateve, Aleluja, Aleluja. Lavdijatit e birit e shpirtit shenjë, Krishti unë gjallë prej të vdekurve, Aleluja, Aleluja. Në zënësi nuk është më i madhë se mësuesi, kush më e cia i, do të jeti përsosër, aleluja. Qoftë bekuar zoti hy Izraelit, që dhe shpërbleu popullin e, e vetë, a jenë ngriti shpëtim tarin tonë, në shtepin e Davidit shërbëtorit të vetë si kur se premtoj ka her, me gojë të profetëve ti të shenjtë, se do të nashpëtoj prej armiqve tanë, dhe prej dorës të gjitha tyre që na urejnë, se do të bëjmë i që o apremtoj e tërve tanë, e do t'i bjerë në mend besë lidhja e ti e shet. E betimi që bëri të mire në Abrahamit tati ton, se do të na e bëjtë të mund shmeti shërbejmë pa frikë, të qliruar nga duart e armikut, në shenjë të rje drejtë si para ti, për qdo ditë të jetë sonë e ti o djalosh do të quesh profetit e te lartit, sepse do të shkosh për para zotit për tja përgatit të rudhët, për të vënë në djeni popullin e ti, se hy do të shëlboj duke ja falur me katet e ti, në sajtë zemër së dashur të hy tonë, që do të na e dërgoj në pasi prej qjeli djelin, për të shndritur ata që gjende në rësirë dhe në hien e vdekjes, për t'i drejtuar hapa ta në udhën e në paces. Lavdi atit e birit, e shpirtit shenjt, si ka qenë në filim, ashtu ta për gjithmone jetës, amen. Në zënësi nuk është më i malë se mësuesi, kush bëhet si a i, do të jeti për sosër, aleluja. Hyjat e dha birin e vetë si filim të të njallurit, dhe të jetës së re. Në emër të ti të ngrem lutjen ton të përvuaj. Shënë të popullin tënd o Zot. Në dalje i u dhe hoqe e me anë të shtyllës së zjartë, bëj që krishti të jetë për ne drita e jetës. Në malin sinaj, e mësove popullin me ligjin të Bëj që krishti në gjallur të jetë sot për ne fjal e jetës. Në shkret e tjirë ushqeve popullin të me manë. Bëj që krishti në gjallur të jetë për ne fjal e jetës. E shove etjen e popullit të me ujë, që buron të nga shkëmbi. Bëj që krishti në gjallur të najfalë sot atë që është shpirti i jetës. Nëna e Jeruzalemit të ri, luto për ne, dërgozë zot, apostoj të shenjt në kishën tënde, o provani hynore, besoj plotësisht në ty. ati ty ynë që je në qelë, u shenjt të roftë e mryët, Arët mbretëria jote, U bëft vullnesa jote, Si në qilë ashtu në tokë, Bukën tonë të përdiqme, Na jep sot, Na i falë fajet tona, Si i falim ne fajtore tanë, E mos në lërë të bjem në tëndim, Po nga i keqi, amen. Të lutemi, O hyjë, ti me shpërblime në ngrit e njëriun në shkallën më të lartë të denjësis se sa kure kryove. Të bje në dërmend kjo vepër e dashurisë sate, e mbaj në bekimin tënd për herë të gjitha ta që ti i rilinde. Në për Zotin ton Jezu Krishtin virin tënd që është e hyj e jeton e sondon së bashku me shpirtin shend hyj, për të gjithë shekuj të shekujve. Amen. Na bekoft hy i gjithë poshtetëshëm, na ruajt prej gjithë të keqeje, e na për cjelt, në jetën e pasosër. Amen. Leta bekojmë Zotin, falenderojmë hyjnë. Tani vëlezër e motra pas lavdeve të mëngjesit me një të vihemi në pranin e Zotit për meditimin e shenjt. Së bashku dëshirojmë të thërasim shpirtin shenjt, ndërsa thërasim shpirtin shenjt, të ndjejmë këtë burim jete, si një uj i pastër që rjedhë në ne, e në përgatit për meditimin e shenjt. O shpirë të shenjt, dhe zbrit mbi ne, e prej qeli derdhë mbi ne, reze tua plot me dritë, eja o atë për nevojtarë, Eja ti në dhënti bujarë, eja ti që mendje të shëndri. Ti në ngushtica në ngushëllim bjen, ti ndër zemra si mik vjen, të lodhën të njetë rishta së forcon. Në mund e djerës ti e pushim, në vape luft ti e freskim, lotët ti të erë zemrat në ngushëllon. Drit hynore plot shenë të rijë, në i shëndrit mendjet në dashuri, në dize flakë kënë ty shpreson, ku si gjithë qka dështon, Natyrt atyrët njëriut gjësë qëndron, që ti shenjte si ti don, një allat dan nga të pastro, në shpirë të ratan, hire të rigo, varët e mëkatit në shëro. Qka është e brisht, këndë shëm lako, Qka është e fto, flakë rëtho, Qka është e shtrembër, ëmbël drejto. Na jep neve që në ty besojmë, Na jep neve që në ty shpresojmë, Shtatë dhënti qa që dëshirojmë. Mundin ton t'i na ishë Në më katë të vdesim t'i mos në lërë, Bëjmë e ty në mshim të gëzojmë. Amen. Alleluja. Kemi thirë shpirtin shetë vë dhe zërë motra. E të një. Shohim atë që Zoti ka përgatit për ne. Përjetojmë këtë meditim. që sigurisht do t'i prejkë shumë zemrat e do t'i jetë një shimë i mrekullu e shumë për zemrën e se cilit për e Për para kam dëshirë t'i ulezoj një mesajsh të bukë që ka dhenë në Međugorje, pikërisht me 19. pril të vitit 1984, në fillimet e para kur Zoja shfaqur në Mejugorje, në lidhje me fjallën e hyj, në lidhje me meditimin që ne i bëjmë. Të da shorbi, sot dua t'ju zvulloj një sekret shpirët që të jeni të mbrojtur nga e keqja që ju rethonë e që të mund të rrini gjithë një me hyjnë. Kryoni një ndërgjegje aktive. Në mëngjes, do me më thanë, pasi të jeni lutor mjaftueshëm, ledzoni një pjesë të unëgjilit. Kër thot një pjesë të unëgjilit, Në nënkoptonë se është mirë të njësim me meditimin Mbi pjesë të unëgjilit, por uh, Ungjilit është për mblevja krejt Biblës Do të thotë se mund të filloj me një pjesë Nga Biblëa, nga gjithë Biblëa Sepse Zoja ka dhenë mesajë progresivisht në mesajët e veta ka edukuar progresivisht Popullin e Zotit si një nënën ka njësor me gjëra të vogla, por këtu kur thot lezioni një pjesë të Ungjillit, ne duhet ta marrim sikur se Zoja të na thot lezioni një pjesë nga Bibla. Veproni në mënyrë që ajo fjalë hyjnore të vendosë rrënjë brenda josh. Dhe ruajeni gjithë ditën në zemrën tuaj. Rikthejeni në mendje dhe jetojeni veçanërisht në momentet e provës dhe në vështirësi. Kështu do të vini re se në mbrëmje do të ndiheni më të fort dhe më të njësuar me hyj Mirë, këmë mesaj ishte një nëzitje për ne e motra, se edhe zoja është një përkrahje, është një nëzitje, që të meditojmë. Tanit të marim direkt teksti, ku do të meditojmë. <clears throat> Por unë kam vendosur që për para gjdo meditimi se do tjepen fjal të reja, të ledzoj vazhdimisht atë dy të re rejshta të kërë. Nga unë gjili në këtë kapitulli 4, rejshta 3-8, që është shëmbëltyra e mbjelesit. Jemi edhe në kohën e pranverës, e tani shëmbëltyra e mbjelesit, nevojitet ta kemi parasysh vazhdimisht. Dëgjoni Dori Doli për të mbjellë. Ndërsa po qiste farën, disa kokra ranë për bri uvës, erdhen zogjt dhe i hangrën. Disa tjera ranë në zalin, ku nuk kishte mjaft dhe. Ato mbinë me të shpejt, sepse toka nuk ishte e thellë. Por, kur doli djeli u dogjen, e pse nuk kishin rënjë, u thalë. Disa tjera ranë në ferra, ferra të rritën, u amorën frymen e nuk dhanë frytë. Disa tjera ranë në tokë të mirë, mbinë, u rritën e dhanë frytë. Njëra 30 fish, tjetra 60 fish e tjetra 30 një qind fish. Kjo është fjala e Zotit. Dë gjuam e mbjellësit. Shëmbëltyrën që e je pjezusi në lidhje me mbjellësin. Të shohim tani se qëfar po mbjell zoti në ne. Nëse në meditimin e djeshëm, thamë se sa her lezojmë shkrymin shenjë, sa her i afrohem i fjallës e hyjë dhe e dëgjojmë, ne jemi duke në ngrëna të fjallë. Dhe me qenëse ajo fjallë hyjnore nështë, përmban shpirtin shenjt, ne kungohemi kështu me shpirtin shenjt. Në një farë mënyre, vëllezër e motra, kur ne lexojmë fjalën e Zotit, është sikurse të hamë shpirtin shenjt. Jemi duke ngrën shpirtin shenjt në një mënyrë mistike, por do ta kuptoj më mirë gjatë meditimit këtë. Por nuk mjafton vetëm të kungohemi me shpirtin shenjtë. Sikurse kur kungohemi me korpin e Krishtit, përgatisim zemrat, rrëfehemi, bëjmë pendes për mëkatet tona në mënyrë që të jemi sa më të denjë ashtu duhet të bëjmë edhe kur i afrohemi fjalës së Zotit. Për para Biblës, duhet të heqim sandalet, sepse toka ku po shkelim është e shenjë. Nevojitet, një përgatitje para prake pra, para se ti afrohemi shkrimit shenjë që të japë fryt fjala që do të mbilet në ne, duhet të përgatisim shpirtin ton, si kurse përgatitemi kur shkojmë para altarit për të marë korpin e krishtit. Ju e dini se pali apostol thot se askush nuk gudzon të marë të ushet me korpin e me gjakon e krishtit në mënyrë të padenjë por kjo vlen edhe në lidhje me fjalën e Zotit. Me të vërtetë, ndërsa po përgatisja këtë meditim, kjo ka qenë pika më e vajosur e këtij meditimi. Përgatitja për fjalën e Zotit. Me një nderim, me një përqendrim, për para fjales së Zotit, nëse ne themi, jemi duke u kunguar me shpirtin shenjt, kur ledzojmë e kur meditojmë fjalin e Zotit, atëherë, ne duhet të përgatitemi si kur se përgatitemi kur shkojmë për të marrë korpin e krishtit. Ju e dini se kur shkojmë për të ministrat e Eukaristis, kur shkojnë për të, për të dhënë korpin e krishtit në për familje, kur shkojnë për të dhënë korpin e Krishtit të sëmurëve e marrin në një mbajtëse, në një kup. Kështu korpin e Krishtit me kujdes me nderim me një mbështjellëse të bukur dhe është një norm që ata që qojnë korpin e krishtit, rrugës nuk jo lejohet të flasin me njerëzit. Edhe nëse janë në makin me personat të tjerë që janë dy murgesha që po qojnë korpin e krishtit e një ismur, nuk jo lejohet të flasin për gjërat të tjera, përveç se të adhërojnë krishtin që është në të shendrueshmin sakrament, që po ja qojnë të sëmurit. Kështu, është fjala gati gati vëllëzër e motra është si sikurse ne të kemi një bibel në shtëpi e të jemi të përqendruar tek kjo fjalë e Zotit jo të fjalë të flasim gati me delikatës duke menduar unë nuk mund të ngrej zërin më. duke ke me nduar se kam këtë bibel që përmban shpirtin shenjt brenda. Unë nuk mund të lë në që regull disa gjëra. Për ndër të kësaj bible, unë do të astolis shtepin time më mirë se herët e tjera. Për ndërë të kësaj Biblje, unë do t'jemi kujdeshëm për qëtë gjë. Do t'jemi brenda zemërësime. ja qëfar mrekulli e ndollë, kër ne kuptojmë, kër ne kemi vedije se me qëfar kemi të bëjmë. Si mund të përgatitemi pra për t'ju afruar Biblis? Ndërsa vetë po përgatitesha për këtë meditim, kam në gjurë në zemër se ajo që na përgatit ma mirë është zoja bekume. Kjo zoje bekume që vete ka rujt fjallën e Zotit e ka meditu në heshtje. Në Bibël, nëse dëgjojmë teologët, për zojën thuet se vetëm një herë ka folë. Vetëm një herë nuk mund të konceptohet që zoja të ketë folë ma shumë. Për dherë sa thotë se ka folë vetëm një herë, në pjesën tjetër, pjesa tjetër kër nuk ka folë qa ka ba, vetëm ka rujtë fjale në Jezusit. Dë me vëmendje që farë thoshtë e Jezusit dhe e bluan në zemrën e sajë. Zoja e bekuar është një ndihme jashtë zakonshme që ne të dim të afrohemi të përgatitor fjallës e hyjtë, por nevojitet e të thrasim ndihme në saj. Ti themi, të një zoja bekuar, unë po marrë fjallën e zotit, qëndro me mua, me përkra, nevojitet të thrasim engjit e shajtë të zotit, që të në rrethojnë në mënyrë që ne të zhytemi në atë fjalë plot me hirë, plot me dvërtet, plot me dritë. Nështë rëziku, afervë, fatkeqësisht mund të themi, për djallin është një shkatrim, të lezojmë fjallin e Zotit, të asimilojmë fjallin e Zotit, ti besohemi plotësisht kësaj fjalë të Zotit, është fundi i djallit, është fundi i mbretërisë së djallit. Në një familje ku fjala e Zotit merr autoritetin që meriton, ka përfunduar mbretëria e djallit. Në një zemër që e Zotit lulëzojnë vepra, vepra të jashtëzakonshme, hiri, rritje, këfime. E nuk mund të rri pa ju thënë brenda këti meditim, se sa, shumë për e jush që jeni duke ndjekur edhe tani, shumë për e personave që janë duke ndjekur, më kanë konfirmuar hire të jash zakonshme, pasi kanë ndjekur këto meditime. Pak ditë meditime kanë qenë. Më kanë konfirmuar hire të jashtë zakonshme shpirtërore kërësisht, shpirtërore. Pra të thërrasim zojën e bekuar, nëse thamë, si se kur shkojmë me marë kungimin, korpin e krishtit, i thojmë zojës së me ne, që ta marim sa ma denjësisht korpin e krishtit, thrasim e e shenjtë të zotit me adhuru korpin e krishtit me ne, ashtu do t'i kërkojmë ndihmë Zojës së bekuar, engjëjve, që të rrinë me ne ndërsa ne ushqemi me fjalën e Zotit. Edhe tani, kur ora të shet, e të shënjt janë përreth nesh. Duke nderuar këtë fjalë të Zotit, e pastaj ju e dini se engjëjt më shumë vijnë kur ne nderojmë fjalën e Zotit, sa shpirti i shenjtë aty. E vijnë që bashkë me ne të adhërojnë shpirtin shenjtë ndërsa ne meditojmë. Pra ndaj të dini se rrethet të pa fund e nxesh, vinë, a fërnesh, kur ne i ledzojmë fjallën e Zotit. O, oh, sa drit, një vulkan drit e ndizet në ne, kur ne, një vulkan i pa fund drit kur ne afrojmë i kështu në mënyrë sa më të denjë për para fjallës e Zotit, për ta lexuar, për ta medituar, për ta bërë tonën. Në librin e profetit Ezekiel, kështu thot Zoti: Biri i njeriu, ngrehu se dua të të flas. Ezekieli kapitulli 2, reshti 1. Ai më tha: Biri i njeriu, haje ç'është vënë përpara haje këtë rotull dhe nisu e folo bive të Izraelit. Unë hapa gojen, a më bëri të ha rotullin e më tha. Biri njëriut, ushqeju dhe ngijo me këtë vëllim që unë po të Unë hëngra dhe përgojën time që i ëmbël si mjalti. Ezekieli kapitulli 3, reshtat 1, 3 Ezekieli, kapitulli 3, reshtat 1 deri 3. E dini është kurioze kjo qështja e, e profetit Ezekiel që thot ishte e ambël si mjalti. Në fakt, po ta dini ju, arsyen pse i thot Zoti Ezekielit haje këtë rrotull. Rrotulla përfaqëson fjalën e Zotit, përfaqëson krejt Biblën sepse Torahu, ligji i Zotit, librat pesë librëshi edhe edhe libra të beslidhjes së vjetër krejt nëpër sinagoga lexohen me ato rrotulla që sillen sikur i kanë hebrejt. Me këtë mënyrë ka lexuar dhe Jezusi në tempull tekstin nga Isaia profet që doli fliste ishte profecia pikërisht mbi të. E kjo rrotull i thot Zoti i thot Ezekielit merr këtë rrotull dhe haje. Do të thonë me thon, hanger shpirtin shenjt. Por në këtë rrotull e dini çfarë fjalë ishin. Zoti po e dërgonte profetin Ezekiel, me shpall fjalë dënimi për popullin që nuk ishte besnik. Pra ishin fjalë dënimi, fjalë kërcënimi. Është kori... diçka kurioze që Ezekiel i thot për gojën time që e ëmbël unë e hëngra dhe për gojën time që e ëmbël si mjalti. Mund të vinë pyetja si ka mundësi që fjalë kërcënimi. Zoti dërgon të Ezekielin po e ushqente me disa fjalë kërcënimi për popullin, e si ka mundësi që ju duken të ëmbla. Ishin të ëmbla, sepse ishin vullneti i Zotit. Dhe vullneti i Zotit, edhe kur është me kërcënime, edhe kur është me prerje, edhe kur është me krasitje, është i ëmbël për njeriu në përshpirtshëm. rotulli i librit që profeti ha është fjala e Zotit. Dhe kjo fjalë i të ëmbël si mjalti në gojën e tij. Është interesant fakti se Zoti e fton profetin të haj fjalën e tij, pra të të kungohet me fjalën e tij pse i duke të ëmbël profetit kjo fjalë? Sepse është fjala e Zotit. Sepse është vullneti i Zotit dhe vullneti i Zotit është i ëmbël për njeriu në përshpirtshëm, për besimtarin. Kjo fjalë është e ëmbël sepse ka shpirtin shenjtë. Dhe shpirti i shenjtë vjen si një pranie ngrohtë dhe e ëmbël në gojën dhe në zemrën tonë. Bën përshtypje fakti, se Zoti po e përgatit profet, profetin për një mision, dhe para se ta dërgoj për këtë mision, e urdhëron të ushqet me fjallin e ti. Duke, ush, duke ushqyr me fjallin e ti, Zoti e aftëson profetin për misionin për të cilin e ka thirur, Dhe e dërgon A të herë më tha Biri njëri ju Shkote shtëpia Izraelit Dhe thua jo fjalet e mija Ezekieli kapitulli 3 Reshti 4 Zoti Para se të të ushqej Shpesher ne marim Nisma Bëjmë aktivitete marrin vendime pa u kënguar me këtë fjalë të Zotit. Si mund vëzër motra as me pushime nuk ban me shku pa lexuar fjalën e Zotit. Ku po shkon me pushime për një javë, për dy javë, për një muaj? Te cili plazh? Bash. Pa lexuar fjalën e Zotit. si me ndon të shkosh me pushime në mal. Pa ledzuar fjallin e Zotit, pa u me fjallin e Zotit. Si mund të apërbalosh ditën, pa u me fjallin e Zotit. Në librin e dytë të Samuelit, kapitulli 22.31, thot, u dha e Zotit është krejt e pasëtër. Fjalla e Zotit është e sprovuar me zjarë, është e për të gjitha ta që shpresojnë në të. Shumë herë në Bibël thot, fjala e Zotit është mbroj tjetë. është mbrojtje. është mbrojtje e shkurt për atë që beson në të. Prandaj, nëse duham të kemi mbrojtje, nëse duham të kemi pasë tërti, të jemi njërës të kuluar, transparent, nëse duham rritje, nëse duham sukses, nëse duham të dërgojmë shërim, dhe vajosje të këtë tjerët me fjallën e Zotit ja jadalim. Në letrën e parë drejtuar Selanikasve, kapitoli 5, reshti 24, Apostoli Palë thotë, besnik është ai që ju thëretë, ai do të bënja shtop. E në letrën e ti të parë, pjetri, në letrën e parë të pjetrit, kapitol 1, 23, dëgjojmë këtë fjalë të mërekulueshme. Sepse u rilindët jo me farë që prishet, por që nuk merë mort kur, me fjallën e hyjtë të gjallë e të amshuar. Jo mendoj të gjithve njerës të rilindur nga kjo fjalë nga kjo fjalë që nuk merr mort kurr. Ne nje si çënje fizike, si krijesa kemi lindur nga një farë që prishet, nga një farë që korruptohet, që kalbet. E ne në fakt kalbemi, nga dheu kemi ardhë, nga pluhuri kemi ardhë, e në pluhur do të kthehemi. por Pietri apostol na drejtohet me këtë fjalë kaq shpresdhënëse, kaq të fuqishme e lapidare që është realiteti i jetës sonë shpirtërore, realiteti i thirrjes së të krishterit. realiteti identiteti i yt. Sepse u rilindet jo me farë që prishet, por që nuk merë mort kur. Ja, doli e jo fjala, doli mbjellë si për të mbjellë, farën. Or i lindet, jo me farë që nështë. Në ne është mbjellë një farë që nuk për ishet kur. Nuk merë mort kur, thot. Nuk merë mort, do thot nuk vdes. Mort Or i është. Ori lindet me jo me farë që prishet, por që nuk merë mërtë kur, me fjallin e hyjtë të gjallë e të amshuar. Pra, në sajtë kësaj fjale, ne kemi rilindur. Jemi njërës të rilindur, nëse e kemi dëgjuar këtë fjalë, nëse e kemi ledzuar, nëse në një farë mënyre e kemi asimiluar, e kemi pranuar atëherë duhet edhe të pranojmë se jemi njerëz të rilindur e të dëshmoj jam i rilindur jam krijes e re sepse un jam i zhytur në këtë fjalë është një fjalë e përjetshme që vepron në mua fjala hyjtë të xhall i kam besuar plotësisht kësaj fjale, e kam marë seriëzisht këtë fjalë, jam krije e re. E përsëri në lidhje me këtë fjalë, psalmi në të mbëdhjet në reshtin të thot, i përsosër është të ligji i Zotit, shpirtin për të rinë, për të besuar është dëshmia e Zotit të miturve u jebdijenë kur thot i përsosur është ligji i Zotit. Ligji i Zotit, ligji me L të madhe, do të thotë fjala e Zotit, sepse krejt kjo Bibël është ligji i Zotit për ne. Është letra e dashurisë së Zotit për ne, është testamenti që Zoti ka lënë për ne. Është e vullosur nga shpirti i shenjtë dhe thot të miturve u jep dijen, thot psalmi në të mbëdhjet në rejshtin të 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 u jep dije. Karën si mosha shof lezër e motra njërë që me kontaktojnë, që i kanë besu kësa i fjale, janë të pa shkollë po, por pa dije jo, se kanë një dije të jash zakonshme nga zolti. Kanë te jashtë zakonshme nga Zoti. Unë me të vërtet në gjajmë i vogël, nuk jam i për, për mjërësin që ata kanë, ka shumë kanë mjërësi hirë, dhëratat shpirtit shenjtë, sepse i kanë, i kanë direkt nga Zoti, si ari kulluar, i, i kanë nga kjo fjale Zotit, e pranojnë, e ndjenjë se janë njërës të pa për botën. Ashtë një mrekulivë, lezër, dash Zoti që të bën atë pa për botën, e ta për Zotin. Ta ftsona për këtë fjalë të Zotit. Të miturve u jep dijen pra, nëse dëshiron ti të nëse dëshiron që edhe ti të kesh dije, një dije të gjallë, një dije të vërtetë të përsosur, nevojitet që të konsultohesh të hash këtë fjalë si profeti Ezekiel të hash rrotullin e ligjit nevojitet ta hash Më pari ta ta marrim duke lexuar në gojën ton ta përtypim pak me mendje, me zemër e ta kalojmë që të zëjë zërë tonë, si kurse thoshtë e zoja bekume. Pastaj në lirë, kur ta kapitulli 4, reshti 5, thot, fitoje urtin, fitoje menqërin, mos i harro, as mos u largon nga fjalet e gojës sime. Mos i harro, as mos u largo nga fjalet e gojës sime. Si nuk i harron ti, si mund të ndjej kësh këtë fjalë, nëse nuk bën paka shumë si ai hebreu ortodoks? si hebrejt tradicional, hebrejt ekstremista, që për qenë sigur se nuk ka në vesh, kryojnë disa ripe, lëkure, disa si kur varin vath me gjana me figurat tjera, e varin vath vjetor dhenimet, për të mos i haru se, dur me zbatu fjallin e zotit pik për pikë, janë një shembul në këtë aspekt për ne, e varin si varse, e varin si varse, e e lidhin në flok në mënyrë që kudo që shkojnë ta kenë fjallën e Zotit me vete të sigurën e venë në balinat e dyrve dhjetë ordërimet në hyrje të derës së shtepis ja pra, është kjo fjallë e Zotit që jebë gjithë këtë jetë lavdi Zotit të mbajmë këtë këshillë sot të nga reshti i fjalëve të urta që lexuam kapitulli 4, reshti 5, që thotë mos i harro as mos u largo nga fjalët e gojës sime. Mos i harro as mos u largo nga fjalët e gojës sime. Lutje pas meditimit. Të falenderoj o hy im për dritën dhe këshillat që më ke dhënë në këtë meditim të shenjtë. E të lutem të më japësh hirin që të di të përfitoj për të mirën shpirtërore të jetës sime. Amen. Në emër të Atit, e të Birit, e të Shpirtit të Shenjtë. Amen. Ești pacea ime, ce un taiap, Ești pacea imei ce un taiap, Ești pacea imei ce un taiap, Tăniei tân pace ce zoti mai e. shalom, shalom. salom pàtri amẹtu e salom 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 pàtri amẹtu e as̩tẹ̀fiala tsẹ̀ wọ́n tàyà ja. as̩tẹ̀fiala tsẹ̀ wọ́n tàyà ja. as̩tẹ̀fiala. që unë të japë, të njëjtën fjallë që zoti ma jepë. Shalom, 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 pacja me ty, shalom, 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 pacja me ty. Aleluja. Vëllezër e motra, ju pres me gëzim në zemër edhe në lutjen e rozares në orën 12 të mesditës dhe pastaj në orën 15 për kurorzën e mëshirës hyjnore, qo lëvduar Jezu Krishti.